Vazhdojmë tutje me rrjedhën e programit të mëngjesit për ditë të mbarë. Sapo u shoqëruam edhe me lajmet flash të orës 8, ndërsa më herët sollëm të gjithë ngjarjet kryesore të ditës që pra sot do ndodhin në vendin tonë. Ndërto është edhe institucioni avokatit të popullit që në bashkëpunim me organizatat jo qeveritare dhe shoqërinë civile të Kosovës organizojnë marshin qou për të drejtat e njeriut, i cili do të fillojë në sheshin Skënderbej deri tek sheshi Zahir Pajaziti me fillim prej orës 12. Për të folur për të ditën ndërkombëtare të drejtave të njeriut, kemi të ftuar zonjën Valbona Puka Gola, drejtoresh në Institutin e Avokatit të Popullit, dhe zonjën Lule de Mollin nga Qendra për Barazi Gjinore. Mirë mëngjesi, mirë sërbë. Mirë mëngjesi. Motën veç e përmendëm, dhe sot e keni një ndër aktivitetet është edhe marshi, krahasuar me vitet e kaluara, ndoshta jo më me tryeza që e përmendëm edhe para bisedes të kushtueshme, mirë po të ketë një ndikim të drejtë për drejtë, ku edhe qytetarët vetë kanë mundësi të bëjnë pjesë e këtij marshi. Në fakt duhet të jenë pjesë e tij. Po, pikërisht është marshi që prej vitit kaluar tashmë është bërë tradicional dhe ka qenë ideja avokatit popullit dhe partnerve tonë nga organizatat jo qeveritare që t'i taj kalojmë tryezat, konferencat e shtrejta prej salave të hoteleve dhe të përqojmë një mesazh më të fuqishëm ku përmes marshit të gjithë qytetarët kanë mundësi t'i adresojnë problemet e tyre apo kufizimet e tyre sa i përket qasjes në të drejtat e njeriut. Si që potencuat marshi fillon nga ora 12 dhe do të përfundojnë në ora 1 dhe ftohen të gjithë qytetarët e vendit t'i bashkan gjiten marshit pa asë një dalim që të bëhemi pjesë e një zëri të fuqishëm i cili i fton institucionet e shtetit që të fuqizohen dhe me mjete efektive t'i brojnë të drejtat e njeriut në vend. Zonja de Molli, edhe ju besoj do të jeni pjesë e këtij marshi që do të jetë sot dhe kur jemi tek të drejtat e njeriut, krahasuar me vitet e kaluara, si qëndron vendi ju? Realisht unë vi nga sektori shoqërisë civile dhe shoqëria civile jemi disa organizata që po bashkangjitemi në këtë marsh, po edhe në idenë që fillimisht ka ardhur nga avokati i popullit që të ngrehim zërin për të drejtat e qytetarëve. Realisht jemi disa organizata cilat punojmë ngusht me fushën e të drejtave të njeriut. Jemi organizata që mbrojmë drejtat e grave, drejtat e komunitetit LGBTI, drejtat e minoriteteve, komunitetit Roma Shkallje Shqiptas, komuniteteve tjera sërb, Goran dhe gjitha komunitetet që janë të përcaktuara me kushtetut, po ashtu jemi organizata që merremi edhe me çështje më të fokusuar, për shembull, çështja e drejtave të pronës, drejtat e punëtorëve dhe gjitha organizata këto, bashkangjitemi me avokatin e popullit për të bërë thirrje që të paraqitet diskriminimi, sepse avokati i popullit e ka në mandat këtë çështje dhe ne si organizata e kemi në mandat që të monitorojmë institucionet dhe të bim raporte për çështjen e diskriminimit dhe në sot realisht dëshirojmë të fokusohemi në këtë çështje që të eliminohet diskriminimi për gjitha grupët që janë të marginalizuara, sidomos të pleqt në Kosovë, të moshuarit, ose të rinjët që po ju pamundësohet një farë mënyre e drejta për të punuar dhe për të angazhuar në jetën publike, politike dhe gjithan me radhë. Shpresojmë që të bashkan gjithën edhe qytetarët, me qenë se sot është një mot ishte pajagi me shi, por prandaj lusim që të na bashkan gjithën. Nga ora 10 fillon në teatrin e Kombëtar të Kosovës, më pastaj do të jemi në orën 12 në shesh tek Skënderbeu me një deklaratë të përbashkët dhe këto janë parafërsisht i ditë. Po, zonja Gola, cilat janë ankesat më të mëdha që adresohen tek Instituti i Avokatit të Popullit?
Ankesat më të mëdha sipas statistikave tona janë ato kundër ekzekutivit, kundër ministrive. Mandej pasojnë ankesat kundër gjyqësorit, do të thotë ka shkelje të drejtave, të drejtës për mjete efektive në gjykatat e Kosovës. Mandej vin ankesat kundër komunave për shkelje të ndryshme e kështu me radhë institucione tjera. Mirë po gjendja dhe respektimi të drejtave të njerëzit nuk është në nivel të kënaqshëm në vendin tonë. Kemi ankesat të ndryshme, si që thash, sa i përket të drejtës së pronës, të drejtës për qasjen dokumente publike, të drejtës për midis të sigurt dhe të shëndetshëm, e kështu me radhë. Ankesat janë nga më të ndryshmet dhe Kosovës i mbetet rrugë gjatë për t'i respektuar në plotni këto të drejta. Mirë po, dhe institucionit tonë dhe organizatave jo qeveritare në mbetet mjaft një punë e madhe të punojmë në teren në mënyrë që t'i vetë të disojmë qytetarët lidhur me të drejtat dhe lirit themelore në Kosovë. Po sigurisht që edhe ne si qytetarë mund të jemi bashkëpunuës, e përmendet më herët edhe të drejtat për një mjedis të shëndetshëm. Do thotë, po besoj që spari ne duhet provojmë t'ja krijojmë vetes një mjedis shëndetshëm, duke mos gjuajtur mbetërinë në vende pa vend. Mirë, po edhe ky aksioni ta pastrojmë Kosovën tash e sa kohë që ka filluar, po ndikon pozitivisht me shpresë që edhe qytetarët po i bashkangjiten. Do thotë kjo është më aktuale, pasi që javën që lam pas e kemi pas ajrin e tmerrshëm, nuk e di sot si që ndrojmë e këtë. Mirë, po keni pasur ndonjë bashkëpunim, ndonjë kontakt qoftë me zyrtarë të komunës së Prishtinës apo edhe nga qeveria? Institucioni Avokatit Popullit vite me radhë, për 10 vite raportan në raportin vjetor lidhur me gjendjen jo të mirë të ajrit në vend. Dallohen komunat si komuna e Prishtinës, Obiliqit, Drenasit, Mitrovicës, Gjilanit dhe Hanit Lelezit me te kalime të vazhdueshme të normave të palejuara në ajr. Vitin e kaluar do të thotë ka qenë një analizë shumë e mirë në raportin vjetor 2016, lidhur me të kalimet e vazhdueshme në ajrë, mos informimin e qytetarve lidhur me gjendjen e ndotjes së ajrit, mos ndërmarjen e masave efektive nga shteti lidhur me përmirësimin e kësaj çështje, apo ndërmarjen e masave preventive. Na e patëm një reagim të legislativit të kuvendit të Kosovët, e patëm një seancë dytitore të jashtëzakonshme lidhur me gjendjen e ajrit. Mirë po kaloj gjithë ky vit dhe u pa që shteti në komplet dështoj të ndërmarë masa preventive. Jo që u përmirësua në ndonje masë gjendje ajrit, por na është përsëri. Qka është më e keqja, nuk kemi ftesat të mjaftushme nga institucionet kompetente lidhur me gjendjen. Është masë preventive e mjaftushme nëse çdo ditë në mëngjes do të mernim raporte apo informata nga institucionet publike që janë kompetente, si Ministria Mjedisit, Institucioni Shëndetit Publik, që do t'i bënin ftesë, për shembull sot nuk ishte koha mirë, ose ndoshta pak është më e përmirësuar gjendja për shkak të rrënjes së të shivë dhe borës. Si janë këto momente ishte mesatare. Mirë, po ditëve tjera është shumë i nevojshëm ftesa publike përmes mediave të qasshme, sepse instrumentet ndërkombëtare thonë përmes mediave të qasshme, përmes televizioneve, ku qytetarët do të njoftohen për gjendjen e ajrit edhe për kushtet preventive të cilat ata duhet të ndërmarrin. Zonja Gola, cilat janë ankesat më të shpeshta që i përmendim më herët komunitetet me cilat bashkëpunoni dhe cilat janë ankesat më të shpeshta që vinë tek ju apo cilat do të jenë kërkesat e juja më specifike të themi sot në këtë marsh i cili do të mbahet gjatë ditës? Realisht ankesat më të mëdha janë në sektorin e punës, në të drejtën e punës. Ju e dini shumë mirë që kemi pas raste edhe me vdekje në vendin e punës, mos respektimi ligjit ose sigurisë në vendin e punës, mos respektimi ligjit të gratë për gratë Leona, mos respektimi i ligjit për pronën, mos respektimi i ligjit ose mos respektimi të drejtës, sepse disa çështje janë të rregulluara me leq, po janë në minimum të së drejtës. Për shembull, nëse flasim për të moshuarit, moshuarit kanë një
një pension që nuk mund ta kalojnë as muajin e tërë për shkak se kanë bana të shtrejta dhe çështje tjera. Thjesht mos respektimi asaj drejtës elementare për të jetuar një meçanje të mirë në gjitha sektoret. Ne jemi në minimum si shtet, po më thon shleshëm që jemi minimum në të drejtën ose në respektimin e të drejtës për të jetuar një jetë më të lehtë edhe të shëndetshme ose mos të flasim qytetarët tonë detyrohen të shkojnë për të shëruar në vende tjera që janë ekskluzive të shtrajta dhe nuk arrin, për çdo ditë kemi këto mbledhjen e fondeve për të shëruar qytetarët tonë, kjo do të ishte një thjesht më e lehta që do të duhej të bëhet qeveria të kujdeset për shëndetin e qytetarëve, sepse ky buxhet do ta mundësonte që secili qytetar të ketë një jetë të shëndetshme fillimisht të garantuar me kushtetut, mos flasim për të drejtën e punës, për të drejtën për të qenë i siguruar në vendin e punës, se nuk mjafton të jesh në punë, por edhe për të drejtën për të punuar, sepse ju e dini që në Kosovë papunësia është të jetë e madhe, kjo papunësi prek më shumë gratë dhe të rritë. Gratë e reja, së të mas janë shumë të papuna, e drejta për ta krijuar për herë të parë një vend punës, do duhet të ishte një drejtë që është të ishte e garantuar nga institucionet për gjithë sektorët, nëse dëshiron dhe je e shkolluar për të punësuar në sektorin privat ose në sektorin publik, po të shtetit duhet të garanton ty një mundësi për të kyqur në një vend të punës, më pastaj e drejta për shëndet, e drejta për pas një ajer të pastër, ujë të pishëm, dhe ne edhe për, si që po flasim për ujin, për ajerin, kemi probleme dhe nuk dim se apin qytetarë tonë, a janë e gjithë Kosova e mbuluar me ujë të pishëm, të sigurt, sepse dyshohet që në shumë vende ka edhe uji nuk është krejt i pishëm dhe institucionet tona nuk i lajmërojnë qytetarët se ky uji është, e mos të flasim për të drejtat e tjera, po jemi në atë minimumin cilin qeveria Kosovës do duhej ta prioritizonte dhe ta vendoste në agendë më shumë mirëqenje në qytetarë. Zonja Gola, më herët patëm një kronikë cilin e transmituam që edhe personat me aftësit veçanta ankohen edhe për kunder faktit që me ligjë gjdo institucion të paktin duhet këtë një në 50 punëtor duhet qëtë me aftësit veçanta, mirë po kjo nuk pëndonë gjitha institucionet. Në anën tjetër, Zonja Demolli përmendi që na bjen me pa çdo ditë nëpër rrjetet sociale që kërkojnë ndihmë për persona të ndryshëm për shërim. Si ka mundësi me funksionu më mirë ne si qytetarë kështu individualisht se sa institucionet cilat u është besuar ajo pozitë dhe për cilin edhe paguan? Edhe sa vite po bëhet thirrje për shkeljet ndryshme mirë, po nuk po ka ndonjë përmirësim me atë sa duket? Po, është një çështje që adresohet shumë shpesh nga ne si institucionat e avokatit popullit. Është realisht shkelje të drejtave të njeriut, të personave me aftësi të veçanta, mospunësimi në përputhje me ligjin, ashtu si që është përcaktuar me ligjet në fuqi, po ashtu personave të me aftësi të kufizuar, jo vetëm kjo drejt i shkiljet, ta kemi parasysh qasje në vende publike, qasje në objekte publike, qasje në objekte të e banimit, do të thotë shteti është duke dështuar në vazhdimësi ti respektoj të drejtat e personave me aftësit veçanta. Në anën tjetër, problemet lidhur me qasjen e shëndetësi, do të thotë, mos mundësia që të mbulohen shpenzimet për personat që ka për cilën me smundjet të rënda, si që përmendi edhe Zonja Demolli, mos arritja e sistemit tonë shëndetësor të mbuloj edhe të ofroj një shërim efektiv brenda vendit, pritjet e gjata për fondet për shërim jashtë vendit, të gjitha këto janë duke ndikuar drejt për drejt në të drejtat e qytetarëve të vendit. Është kjo një cenim serios në të drejtat e njeriut, sepse kemi të bëjmë drejt për drejt në prekjen e të drejtës e jetës, e cila është e garantuar në kushtetut. Po,
Ose një tjetër pyetje, ka ndonjë institucion ku nuk shkilen të drejtat e njerëzit, nga të cilët nuk keni pasur asnjëherë ankesë? Besoni që ndoshta edhe nuk kemi kemi bërë një hulumtim të tillë. Mirë po, nuk besoj se vetë infrastruktura jonë, mundësitë tona zhvillimore, mundësitë tona materiale prekin drejt për drejt. Mirë po, ndo një herë edhe vetë, ne si qytetarë, nuk jemi të vetëdijshëm që po i prekim të drejtat e njeriut. Andaj unë e potencova në fillim që na mbetet një rrugë gjatë me punuar gjithë së bashku. Ne si institucioni vetëm për drejtat e njeriut në Kosovë, shoqërisë civile, por ju kisha bërë ftesë përmes këtij programi të mëngjesit edhe juve si media të bashkëpunoni me ne edhe me njohësit e të drejtave të njerëzit në mënyrë që qytetarët të vetëdijnë lidhur me të drejtat e tyre. Na u mbetëm të bashkëpunojmë. Nuk ka aktivitet që nuk e përcjellim mirë, po ka një herë është një bindje që edhe këto ditët shënuara, dita ndërkombëtare, ditët e ndryshme, sikur po shënohen sa për sy e faqe, sa për të arsyetuar, ndoshta edhe punën cilën janë aty. Pikrisht, u kthyem në qëllimin e organizimit të kësaj dite në këtë mënyrë. Do të thotë, ka qenë iniciative jona, po edhe shoqërisë civile, që ti të i kalojmë këto organizime. Do të thotë, në për hotele ku nuk mbrin zëri jonë drejt të institucionet, po dhe jo të qytetari, të cilëve gjithë dhe t'ju cenohen të drejtat e njeriut. Pri orës të 10:30, kemi pregatitur një takim të përbashkët në Teatrin Kombëtar. Teatri Kombëtar ka qenë qëllimi, do thotë, për mi u mundësu gjithve të cilët janë të interesuar të hymë papages në institucion. Ministria Kulturës dhe Teatri Kombëtar kanë qenë shumë bashkëpunues, ajo është lëshuar pa asnjë pages. Sot janë lëshuar, do thotë, lansuar 7 PSA apo spotet të cilat adresojnë statistikat lidhur me shkeljet e të drejtave të ndryshme, duke filluar nga fëmijë, të rinjë, të gratë, personat e moshuar, personat LGBTI, të drejtat e komuniteteve. Dhe pas ati, asaj ngjarje në Teatrin Kombëtar, e cila është papages, përsëri qytetarët mund të i bashkangjiten marshit i cili fillon nga ora 12 nga sheshi Skënderbeu dhe përfundon në sheshin Zahir Pajaziti. Marsh i cili është pikrisht për qytetarët. Për qytetarët, por vitin e kaluar, me qenë se ishte ditë e diel dhe ishte hera e parë që organizohet një gjë e tillë në Kosovë, nuk u bashkangjiten shumë qytetarë. Ishte një ditë shumë e ftoftë, mirë po këtë vit i ftoj të gjithë, me qenë se është ditë pune, është ora 12 kur dalim të gjithë në pauzë, të gjithë jemi të efektuar në njërën mënyrë apo tjetërën, ti bashkan gjitën mashit, në mënyrë që zëri i qytetarve për të drejtat e njerëzit të bëhet më i fuqishëm. Unë ju uroj punë mbarë, shpresoj që nga vitin vit ketë më pak ankesa. Zonja Demolli, nëse keni diçka për fund? Jo, gjithashtu bashkan gjitën vëthirjes për të u bashkuar gjithë në orën 12 për të motën tonë, për të shënuar qohë për të drejtat e njerëzit, sepse kjo është shumë e rëndësi kur njerëzit e përdorin edhe sheshin, edhe është një realisht një thirrje më masive dhe shpresojmë që të na bashkangjiten edhe qytete tjera, me qenë se është vështirë për të organizuar, por thjesht është ftesë për të gjithë. Ju faleminderit. Faleminderit.